Agenția Spektakleve Jehona e Shkodrës organizon koncert festiv me rastin e dekurimit me titullin Mirënjohja Unionit Artistik të Kombit Shqiptar, këngëtari të mirënjohur Gëzim Salaj. Gëzim Sala Show. Në koncertin festiv marrin pjesë miqtë e këngëtarit, këngëtarët e mirënjohur Alma Belaj, Nikoleta Vokri, Bard Spahja, Ben Dema, Skënder Gjafa, Ben Gojaj, Klodiana Vataj, Roland Çukaj, Ardian Jaku, Ramazan Islami, Zerin Marshiqi, Ismet Aloshi dhe Silvana Bushati, si dhe humoristët e mirënjohur Zef Deda Mjeshtër i Madh, Anton Krosaj, Gac Kodrina, Qazim Qela, producent Gjelal Halili. Hyrja çiftë familjare. Biletat kushton 2500 lekë reja për person, ushqimi dhe pijet të garantuara. Biletat mund të rezervohen çdo ditë pranë restorant Freskia që ndodhet në hyrje të Shkodrës, si dhe në numrat e telefonit të poshtënuar. Gëzim Sala Show, ekskluziviteti televizionit Blue Sky. Jeni të mirëpritur.